Ballkoni i katit pestë në një pallat në qytetin e Mamurrasit është shkëputur, duke rënë në një kat më poshtë. Banoret e këtij pallati të shokuar kanë lënë banesat duke u larguar nga rreziku që kanosej nga rënja e këtyre ballkoneve, ndërsa policia më njëherë ka vendosur perimetrin e sigurisë. Priten ekspertët të vendosin nëse pallati është ose jo i banueshëm. Shkak i rënjes së ballkonit është amortizimi i godinës, megjithse pak kohë më parë ky pallat i është nënshtruar rikonstruksionit të fasadave, ashtu siç po bëhet edhe në pjesën më të madhe të pallateve në këtë zonë.